procesit mësimor. Dhe si çdo vit, nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, janë marrë masat përkatëse, duke filluar me përpjellimin e një programi pune dhe një plan masash, ku janë fokusuar disa objektiva të rëndësishme për ecurinë sa më të mirë të këtij procesi mësimor. Në këto objektiva janë përcaktuar qartazi për të gjithë drejtoritë vendore e policore, bashkëpunimi që kanë të bëjë policia e shtetit me bordin drejtues të gjitha institucioneve shkollore, me drejtorët përkatës, drejtoreshat përkatëse, me oficerët e sigurisë të shkollave, me bordin e prindërve dhe njëkohësisht edhe me nxënësit të cilët frekuentojnë këto qendra arsimore. Gjithashtu, në fokus të këtij programi dhe të masave që merr policia e shtetit, ne kemi edhe masat anti-Covid, të cilat janë duke u monitoruar në mënyrë të vazhdueshme nga ana e punonjësve të policisë së shtetit. Bashkëpunim kjo bashkë me institucionet drejtuese të shkollave përkatëse. Njëkohësisht, ne kemi marrë parasysh gjatë fillimit të këtij viti të ri procesit mësimor, angazhimin e patrullave të përgjithshme të policisë dhe ndihmë specialistëve të komitetit, të cilët shkojnë në përshkolla, në këto institucione, dhe vazhdojnë sensibilizimin e tyre në drejtim të drogës, në drejtim të zbatimit të rregullave të qarkullimit rrugor, në drejtim të bashkëpunimit që duhet të kenë sa më të afërt me institucionet arsimore, drejtuesit e saj, me prindrit, me bordin e prindërve dhe njëkohësisht edhe me nxënësit. Ne deri tash vlerësojmë jashtëzakonisht bashkëpunimin e ngushtë që ne kemi krijuar ndër vite midis këtyre institucioneve përkatëse, policisë së shtetit dhe ministrisë së arsimit, përfaqësuar nga drejtuesit kryesor të shkollave, dhe vërejmë me kënaqësi që ky proces bashkëpunimi do të vazhdojë edhe këtë vit në një mënyrë sa më të mirë, duke patë parasysh edhe eksperiencën e viteve të kaluara. Me këtë rast, unë ndesha të uroj nxënësit për fillimin e vitit të ri shkollor, prindrit, stafin drejtues të shkollave, për një njësuri sa më të mirë, për një bashkëpunim sa më të mirë midis policisë së shtetit dhe tyre, dhe njëkohësisht duke ju tërhequr përsëri edhe një vëmendje që gjithçka që mund të kemi në drejtim të problematikave që shfaqen për ecurinë e bashkëpunimit, për ecurinë sa më të mirë të nxënësve në përshkolla, pavarësisht nga çdo gjë, numri 112 është në gatishmëri dhe komisariati digital dhe do të keni reagimin në një kohë sa më të shpejtë të policisë së shtetit. Efektive do jenë të vendosur pranë mbulinave arsimore, apo do të patrullojnë rreth tyre? Nëse po, sa është numri efektiveve që do angazhohen? Në secilin e komisariat, sipas programit të punës dhe planit të masave që unë përmenda pak më parë, janë përcaktuar institucionet shkollore, që ka, po flasim bazë një komisariati dhe bazë një drejtorie policie vendore, dhe me çdo shkollë, institucion arsimor, do të kemi patrullim të punojës të policisë, kryesisht do të kemi qëndrim afër këtyre shkollave gjatë kohës të ndërimit të turneve që do të bëhet nga nxënësit, dhe për numërin e sakt të punojës të policisë, duhet bëjmë një llogari që të dhe nxirim të sakt se sa mund të jetë. Faleminderit ju. Sot ishte dita e pare e shkollës dhe sigurisht edhe nga shkolla jonë, shkolla 1 maj, janë vërë një protokoll për masash për të futur dhe për të dalë nxënësit. Kuptohet që shkolla 1 maj, duke qenë se është një shkollë në njësi numër 1 dhe është në anë të rrugës, është kujdesi shumë i madh dhe kemi pas një bashkëpunim shumë të ngushtë jo vetëm me komunitetin e prindërve, mësuesi, stafi, komplet personeli ndihmës, por dhe nga policia e shtetit, një bashkëpunim shumë i ngushtë për vetë faktin sepse kjo është një shkollë e madhe dhe ka 4-9 turne. Dhe sigurisht është vënë një lloj skenari që është zbatuar nga është kërkuar nga Ministria e Arsimit dhe kuptohet dhe protokollet që janë bërë nga Ministria e Shëndetësisë. Është vendosur me 4-9 turne dhe këto 4-9 turne është shumë e vështirë për hyrjen dhe daljen e fëmijëve për vetë faktin sepse prindit qëndron jashtë të oborit të shkollës, e cila është edhe një shkollë që duke qenë se ndodhet në anë të rrugës është një burim aksidentesh. Por fal policisë së shtetit që ka qenë gjatë gjithë kohës në institucionin tonë, kemi një bashkëpunim shumë të fyesshëm dhe është bërë futja dhe dalja e nxënësve sipas turneve që janë, duke filluar që në mëngjes deri në orën 6:30 që përfundon turni i fundit.
Kuptohet që do vazhdojmë bashkëpunimin sepse policia e shtetit ka qenë edhe vjet, duke qenë se është plotësuar përsëri edhe ky skenar dhe vjet, kemi pasur një angazhim jashtëmasë të policisë së shtetit. Faleminderit.